Sahat Kula. Po. Sahat Kula e ka pas një këmbon, e cila është vjedhë mas luftës. Si kur gjesh. Ka plot raste, për shembull një rast, më fal që po ndërprej. Sahat Kula. Po. Sahat Kula e ka pas një këmbon, e cila është vjedhë mas luftës. Pas luftës, kur i francez, e bën një farë lloj, po thom hajt, riparimi edhe sjell një farë orë mekanizmi digital, prishët, e dhe më thonë, për dekad, për dy dekad, po thosë e dy dekada, Sahat Kula në Prishtinë, më thonë, e ka të regu orën e gabume. Edhe të ashtë fundë, më thonë, komuna Prishtinës, e ka regulu edhe mekanizmin, edhe ka bo një farë, i ka jep një farë në gjyre a qytetit. Më thonë, vjedhja kombonës, për shumë, nuk e di që është bona herë kështu. Tim, ajo është bërë njërë pas luftës, ka mund ndoshta me u përmen shkarazi, kuptimin asaj ndoshta një herë ose dy edhe me aqka përfumë. Kam bon hesapi. Kam bon hesapi, për shambull.